Sekundër e njofton edhe sigla, kam tani një komunikim të drejt për drejt kolegen e Masha Zivari, për cilën gjukata ka dhënë masat e sigurisë ndaj edukatores dënuese dhe nënës që braktisi foshnjën e porsalindur. Emat përshëndes, cilat ishin masat e sigurisë të vendosura sot nga gjukata? Për shëndetje, atëherë sa po ka përfunduar, kam përfunduar të dy seancat gjyqësore, si ajo edukatores Majlinda Dehima, por edhe 30 vjeçares e cila braktisi foshnjën në Yzberisht. Ishte e njëjta gjyqtare që mori vendimet, Majlinda Laska, dhe cila ka vendosur arrest me burg për edukatoren Majlinda Dehima, e cila akuzohet për keq trajtim të miturish, ndërsa për 30 vjeçaren është vendosur masa arrest shtëpie. Për shkak se për gjendjen e saj të rënduar psikologjike, avokati ka kërkuar një ekzaminim pra psikosocial të vajzës 30 vjeçare, e cila mentalisht do të dënohet pra me arrest shtëpie. Këto janë pra dy vendime të cilat ka marrë gjykata apelit të Tiranës për të dyja çështjet të cilat kanë qenë shumë të bujshme kohët e fundit. Emma Shazivari, faleminderit për raportimin e drejt për drejt.